Erdal Borova do të jetë trajneri i ekipit kombëtar në basketbol për femra në eliminatorët që Shqipëria do të zhvillojë në periudhën nëntor 2015-nëntor 2016, të vlefshme për Eurobasket 2017. Trajneri i Tiranës është caktuar së fundmi nga kryesia e Federatës Shqiptare të Basketbollit si drejtuesi i ekipit kombëtar për femra në një mision të vështirë në këto eliminatore. Shqipëria ndodhet në grupin C së bashku me Malin e Zi, Britaninë e Madhe e Italinë, e pikërisht ndaj kësaj të fundit pas një muaji, ku qezezat do të debutojnë në European më 21 nëntor. Basketbolli femrave në vendin tonë nuk po kalon një moment të mirë, teksa mungojnë elementet e rinj dhe të perspektivës. Madje dhe ekipet kombëtare U16 dhe U18 për vajza pësuan disfatet të thella në eliminatorët e Europianit të zhvilluara gjatë kësaj vere, duke mos premtuar asgjë të mirë për të ardhmen. Ndaj për Borovën, misioni për të ngritur lart emrin e Shqipërisë së basketbollit të femrave në Europian do të jetë i vështirë, teksa përballë do të jenë rivale me emër të forta dhe fitore ndaj tyre do të jetë një mrekulli. Dy ndeshjet e parë eliminatore ekipi kombëtar shqiptar do të zhvilloj më 21 nëntor në Itali ndaj kombëtares Azzurre dhe 25 nëntor ndaj Malit të Zi. Por në pikpyetje është vendi ku do të luhet sfida ndaj malazezeve, pasi Shqipëria nuk ka një pallat sporti në parametrat e kërkuara nga FIBA Europe, ndaj ndeshja mund të luhet në Malin e Zi. Ndërkohë që trajneri Borova ende nuk ka zyrtarizuar pranë FSHB-s një listë të basketbollistëve që do të grumbullojnë në kombëtare. Kampionati i femrave ka vetëm 3 javë që ka nisur dhe trajneri ka patur mundësi të shohë lojtarët kandidate dhe këtë gjë do ta bëjë edhe në javët e ardhshme deri në grumbullimin e ekipit kombëtar.